Pošan dejte, na kato video nakrame bo me zhidni ekuacion në tre gjuhë të ndryshme të botës. E para është Shqip. Si të zhidhin këtë ekuacion linear? X plus 2 barabart me 5. X nëse barabart me 5 minus 2, X është i barabart me 3. Anglisht. How to solve this linear equation? X plus 2 is equal to 5. X is equal to 5 minus 2. X is equal to 3. Spanisht. Ose spanjolisht. Como resolver esta ecuación lineal? X más 2 es igual a 5. X es igual a 5 menos 2. X es igual a 3. Pronto. Bueno, y subscribe. Promoción video en otro video.